خندقي وتراب أرضي، أبيت منعما بجوار قدسي، أعانق تربها فأظل أحيا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تجد فلان دريمت أضريمت إتاكوين بتم الله عز وجل ndërsa salavatet selamet qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që trasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar hoxhallar, musafir, të nderuar hoxhallar, vendit, të nderuar prezantues, ju përshëndes me përshëndetjen kuranore. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ju shpërbleft fillimisht që keni gjithë kohë me ardhë edhe me prezentu në ligjeratën që do të ndëgjojmë në vijim. Mirë po pahon për kohë, më lejoni që t'ja prezentoj musafirin tonë të ndëruar, hoxhën tonë të ndëruar, i cili vjen nga Shkupi, është Bekir Efendi Halimi. Hoxha në fjalë është i njoftur, edhe nuk ka nevoj për me njoftun dhe shta shumë, mirë po për ata që nuk e din, që shtash vjen nga Shkupi, Bekir Efendi Halimi, është prej davetgjive, prej thirësave të parë, mos them edhe i pari, në këto treva, i cili e hapë një kapitull 3, një kapitull të davetit. E lusmi Allah në zëvgjel që ta shpërblej për gjitha të punë, edhe ta shpërblej për mundin e sodit, që ka gjithë ko me ardhë edhe me na u drejtu me këto fjalë, që do t'i thot Allahu këto ishe njoft në peshojen e të mirave ti edhe e shpërbleft me gjennetin Firdaus. Për mes me zgjat ma shumë fjallën ja jap hoxës të në të ndëruar, e inshallah do t'ken dobi me ato fjallë vet aj edhe nejnë dëgjusit. Allah ju shpërbleft. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار لازة تبانش منكت تريبون ذا لجرات اشفي زراثين شفيلي مشت فانرويم اللهم فوشي بلوت بربغاتيت اتيات شمتا ذا تبانومرتا me të cilat Allahu Gjellëshanu vazhdimisht në gëzon dhe në bekaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton të adhurohet me të drejt përpos Allahu Gjellëshanu, i cili është një pa ortak dhe rival. Dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu Gjellëshanu e vullosi vargun e pejgamberis. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mi familje ti të pasër të ndershme, mi shok të ti fisnik dhe të sinqert, dhe mi gjithë ata që sinqerisht ecin hapat e tyre dhe ndit në kiametit. Pastaj, më lejoni që të fandroj shoqatën shkëlqimi, cili ne bëri ftesën që të takojmë me ju në këtë natë, duke i shfizua këto qaste dhe këto minuta që i kemi në disponim për të këshiluar me zvete. Pastaj, fandroj edhe hoxhën ndëruar Rasim Efendium për hyrën në ligjërat dhe fjalim, i cili i tha disa fjalë për të cilat na nuk kemi meritor, sepse alhamdulillah thirrja në fetë Allahu Gjellëshanu është një fenomen dhe dukuri e vazhdueshme dhe pa ndërprerje në këto treva, dhe për atë vazhdimisht e falenderojmë Allahu Gjellëshanu. Dhe normalisht edhe nëse Allahu Gjellëshanu na mundson që ne ti bashkangjitemi dhe të bashkërënditemi në karavanin e thirëzve në fejnë Allahu Gjellëshan, kjo është dhunti dhe begatia Allahu të madhe, për të cilin sërish e frandojmë atë subhanahu wa ta'ala. Tema për të cilin jemi konsultuar të flasim sot, është një tem me karakter shoqëror, po normalisht e shikuar nga këndvështrimi i fesë madhe të Allahu Gjellëshan në fesë islame. Duke u munduar që ne së bashku me ju të krijojmë një homogenitet ndërlidhje pas brastira mes qoqërisë
përgjësi. Atyreve që udhëheqin shoqërinë dhe atyre që pasojnë ata udhëheq. Mes atyre që kanë poste të leadershipit apo udhëheqjes dhe atyre që i pasojnë ata. Mes atyre që kanë rolin e udhërrëfimit dhe atyre që i pasojnë ata. Mes atyre që janë dietar dhe atyre që mësojnë për tyre. Dhe mes atyre që janë hoxhallar dhe atyre që i respektojnë dhe nderojnë ata. Dhe mendoj se të flasim për raportet mes shoqërisë në këtë këndvështrim dhe në këtë drejtim është një temë më së qelluar dhe besoj se është për temave të cila për temave e cila do të kontribuon dhe të ndihmon që të mundsojmë dhe ndihmojmë sesi ta gjejnë vendin e vet ku e ka. Dhe kjo është detyrë dhe obligim individual e secilit musliman. Pa marrë parasysh postin dhe pozitën që ka. Duhet ta din vendin që e ka. Shoqëri. Dhe konform vendi që ka të luan edhe rolin e vet, dhe të kryen edhe detyrat e veta. Nga se duke i bërë disa analizat të disa fenomeneve bashkohore dhe moderne që ndodhin shoqërit muslimane, kemi ardhën konstatim se shumë defekte i shkaktojmë vetë ne musliman duke mos e ditur dikush për neve rolin dhe pozitën që e ka në shoqërit muslimane. Herëherë duke zbrit nga pozitë e lartë të sinja ka dhënë Allahu Gjellashu me një pozitë të ullët. E herë duke ungrit nga një pozitë e ullët të cilën e ka ai në shoqëri, e duke marë pozitë e tue që nuk i meritojnë dhe nuk i takojnë ati. Adhe në ketë prizmë apo në ketë kahje, do t'i themi disa fjalë, duke u munduar dhe duke lutur Allahu Gjellashu që t'i epë sukses në fjalë që do t'i themi. Normalisht se për t'hyrë në temë, do mos do duhet flasim për vlerën e dijes. Kur flasim për dijen, në këtë rast flasim për dijen mbi fenë Allahu Gjellëshanu. Por, ne si hoxhallar, edhe si musliman, e promovojmë vazhdimisht nevojën e madhe që kanë musliman të për dije generale, të përgjeshme, pa e detajizuar dhe pa e ndarat në dijen mbi fenë dhe dijen mbi dynjan. Edhe jemi thirrës dhe promovues të vlerës së dijes. Edhe atë e bëjmë çdo kund, në çdo vend dhe mendojmë se nëse muslimant mbeten ignorant, me këtë mas paku i bëjnë dobi vetvetes, mas shumë tjetër i bëjnë dobi armikut të vet. Dhe sikur sa thot një profesor, doktor bashkohor, thot nga shtresa intelektuale, nëse nuk themi se ata domosdot do të bëhen fetar, thot ne mund të konstatojmë dirisht se ata mund të kuptojnë fenë. Nëse nuk bëhen detyrimisht fetar, do të kenë malet të kuptojnë fenë. Andaj rëndësia dijes është edhe nga kjo prizmë. Mirë po na tani do të flasim për dijen mbi fenë Allahu Gjellëshanu dhe se kjo është një begati e madhe të cilën Allahu Gjellëshanu jep kujt dën ai subhanahu wa taala. Dhe normalisht kur don Allahu Gjellëshanu të nderon dikend, të jep pozitë, jep dijen mbi fenë Allahu subhanahu wa taala, e cila është udhëzim, mëshirë, dritë, mbrojtje nga gabimi dhe normalisht është lartësi në dynja dhe në ahiret. Allahu Gjellëshanu në Sunë Al-Mujadele, për shembull ajeti 11, thotë: "Yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allahu Gjellëshanu atyreve që kanë besuar dhe u ka dhënë dije, i ka ngritur në gradat të larta. Pastaj thotë: "Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?" Thuaj, a janë të barabart ata që din dhe ata që nuk din? Dhe përgjigja është e qartë, nuk janë të barabart. Dhe nuk mund të jenë të barabart asësi ata që din me ata që nuk din. Ashtu si ku se nuk mund të jenë barabart ata që shojnë me ata që nuk shojnë. Ata që ndëgjojnë me ata që nuk dëgjojnë. Ata që janë të gjallë me ata që janë të vdekur. Ashtu është edhe dallimi mes atyre që din dhe atyre që nuk din. Ska dyshim se për argumenteve më të qarta që flasin për vlerën e madhe që ka dija është vetë fillimi i ajeteve të para të Kur'anit fa më madhë. Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Khalaq al insane min alaq. Iqra wa rabbuke al akram alladhi allama bil qalam allama al insane ma lam ya'lam. Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Lezo në emrin e Zotit tan që të ka kriju. I cili të krijoi nga një gjë e ngjizur në mitrën e nanës.
Lezo në emën e Zotit tanë të nderuar, i cili ta mësoj lapsin, i cili e mësoj njëriun atë që nuk dinte. Andaj një dietar duke bërë një paralel shumë interesante, dhe ashtu sikur se Allahu Gjellëshanu, e nderoj njëriun duke krijuar pe asgjës dhe nxjerrin në shesh. Ashtu pastaj e bëri njëriun me vlerë kur nga momenti kur ishte ignorant e bëri me dije. Me krijim e nxjerri nga asgjëja, nga mos ekzistenca, me dije e largoi nga ignoranca dhe mos dija. Andaj po ta kishte krijuar Allahu Gjellëshanu njëriun dhe ta kishte lënë pa dije, nuk do të kishte pas vlerë të madhe. Mirë po e krijoi dhe i dha dije, atëherë e bëri më këmbësin e vetë luzën toksor dhe normalisht e bëri njeriu të përsosur sikur se ka treguar në Kur'an. Gjithashtu Allahu Gjellëshanuhu e mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që vazhdimisht kërkon prej Zotit famë madh t'ia shton dijen për me treguar vlerën e madhe që ka dija. Wa kur rabbi zidni ilma, dhe thot dhe thuaj o Zot më shto dijen time. Dhe normalisht ka shumë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që flasin për vlerën e dijes. Shembull hadithin që transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi dy sahihet e tyre, hadithi i mirë njohur men yuridillahu bi khairin yufaqihu fi din. Ati që Allahu ja don të mirën ja mëson në fen. Do thotë mirësia për Allahu xhaleshanu vjen me mësim, me arsimim, me edukim. Ignoranca nuk ka vend fjalorin musliman, në fjalorin e muslimanve, në vokabularin e muslimanve nuk ka vend për ignorancë. Ignoranca, mosdija, është baraz me mëkat, është baraz me padrejtësi, është baraz me gabim. Andaj Allahu Gjellëshanu kur e krijon njeriu dhe ja jep pasë amanetin Kur'anin, sikur ka ardhur në Kur'an, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardhi fa bayna yahmilna fa ashwakna minha fa hamalaha al-insan, dhe e mori përsipër njeriu çfarë epiteti kishte inna kana zaluman jahula, ishte zullumçar dhe ishte ignorant. Mirpo kur e mori përsipër urdhin Allahu xhallashanu ikra, lexo e largoi ignorancën, duke zbatuar dijen jetën e vet, duke qenë i drejtë e largoi edhe zullumin dhe padrejtsinë. Andaj ignoranca në fjalorin e muslimanëve është baraz me mëkat, është baraz me gabim dhe është baraz me padrejtësi. Dhe pra çka është e papranueshme, asesi nuk pranohet që në mesin e muslimanëve të ketë analfabet. Qoftë në kuptimin e thjeshtë të fjalës, qoftë kuptimin filozofik të fjalës. Në kuptimin e thjeshtë do më vëmë mos me ditë me shkrit me lezu. Në kuptimin filozofik me ditë me lezu me shkrit mirë po mos me kuptu. Mungesa e kulturës së gjan. Andaj dhe umeti islam është umet i zhvillimit, përparimit dhe civilizimit, përse është umet i ikras, lezo. Edhe sot muslimant kanë ngecur mrapa, jo pëse kanë qenë fetar, pëse kanë qenë afetar. Që s'mundet me qenë njëri fetar, nëse ai nuk e një fen, kur ne edhim shumë buku se Allahu Gjellëshanu thot, falem, ennehu la ilaha illallah, thumë staghfir li dhembike. Dije se nuk ka hyjë një tjetër përpos Allahut, pastaj kërko falje për mëkatet tuaja. Domthon, ta njohim Allahun me fakte dhe argumente, jo ta besojmë verbërisht atë. Edhe kjo është vlera dhe veçoria më e madhe e fesë islame, e cila i thotë njerëzit besojnë Allahun gjithashtu me fakte dhe me argumente. Edhe për këtë shkak muslimanët kanë ecë përpara përveçse janë kapur për këto argumente kuranore dhe hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu transmeton Imam Muslimi në sahihun e tij nga Abu Hurajra radhiyallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Men salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna." A që ecë rrugës për ta mësuar fen. Ati Allahu xhallashan ja lëson rrugën për xhennet, do më rruga e xhenetit që ka rruga e mësimit. Rruga e përgjeles së krave dhe thyrje se gjujnve para mësuesit, para hoxës, para dietarit, para arsimtarit, para profesorit. Rrugë e gjenit është rrugë e dijes. Andaj edhe ulemat kanë thonë pastaj, duke më shqetë në këto faktët argumente, men kane billahi araf, fahu aminu akhuaf. Andaj njeri u ka frikë për Zotit kër e njefë Zotin. Dhe e donë Zotin kër e njefë Zotin. Andaj njohja e Zotit i jep rezultat të praktikimit të fesë e Zotit.
në mungesë të njohjes së Zotit që është dije, atë normalisht se ka edhe shmange nga rruga e Zotit, ka largim dhe braktisjes të rrugës së Zotit Xhelashanu. Pra, kush nitet rrugës së dijes, ati i lehtësohet rruga për në xhenet, sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai i cili nitet me një rrugë të dijes të gjatë, për të shkuar për shembull deri në xhamin e tij, sikur se ka ardhur hadith, men ata masjidi hadha lam yati illa li ilmin yata'allamahu fa huwa fi manzilati al-mujahidi fi sabilillah. Kush vjen xhamin time, nuk vjen për asnjë qëllim tjetër, për poshtë ta mëson fe. A njëri ka gradën ati që lufton në rrugë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pse? Sepse lufta me vetveten, në nështrimi i egos tënde, i epshit tënë, detyrimi i vetvetes tënde që të ulësh dhe ti nështrohesh mësuesit, arsimtarit, hoxhës, dietarit, durojsh vëshërsit e udhëtimit, durojsh vëshërsit e paqartësirave gjatë mësimeve, ty të bënd të gaqëm të luftosh edhe ka sharimi ku tjerë. Nëse këtë beteje humb, është e pamundshme fetarisht të fitosh edhe atë betejen tjetër. Dhe, do të përmendim pasaj në fund se dija është pushtet i vërtet, të cilin fatkeqësisht sot shumë prej muslimanve kalon pas dole. Normalisht se ka dhe shumë fakte tjerë, të kalim, rasti ma konkret për durimin në rrugën e dijes, e kemi një tregim që në Kur'an i ka prafërsisht 22 ajete. Tregon peripetit në udhëtimin për të mësuar dijen. Ka ndodhur mes dy njerëzve të mëdhej, të dërguar të Zotit Xhelashanu. E dini cilë është ai tregim? Është tregimi i Musait alayhis salam dhe Hidrit alayhis salam. Atëherë kur Musai alayhis salam transmeton Imam Buhariu sa unë tikë tregim dhe normalisht është në Kur'an surën Kehf, ajeti 62, ajeti 60 deri në ajetin 82. Kur mendon Musaj a.s. se si pejgamberi Allahu dhe dërguar i ti ka dijet mjaftueshme. Allahu Gjellëshanu thët mës u krena dhe mbur me dijen që e ke ti, sepse ka dikush që din edhe ma shumë se ti. E ku është aj? Thët shka më një vend ku dhët del peshku dhët të kthejet në uj, në atë vend dhët akosh me njëri nga i cilit mund të mësesh gjerat të reja. Edhe është tregimi gjatë që për detajet e tregimit i kthehemi surës Kehf dhe e lexoni tregimin, është i këndshëm, është tregim interesant, unë do të përmendi dobit dhe përfitimet që kanë nxjerr ulemat nga ky tregim. Pse se është tregim shumë interesant dhe me pesh, flet për dy njerëz që janë dërguar të Allahut. Dhe tregon peripetin dhe vështirësinë në rrugën e dijes. Për ta kuptuar se ai i cili merr pastaj një pozitë të hoxhallëkut apo dijes nuk është e rastishme ajo, por është e merituar dhe ka vlerë dhe peshë dhe duhet të respektohet te atyreve që nuk e kanë këtë pozitë dhe nuk e kanë arritë këtë gradë. Ulemat të gjithë që kanë folur për vlerën e dijes dhe edukatën e marrjes së dijes e kanë përmendur këtë rregim dhe normalisht kanë nxjerrë disa përfitime dhe mësime. Prej tyre është edhe hoxha Imam Abdulrahman al-Sa'diu rahimahullahu ta'ala, i cili mes tjerave, thot, në këtë tregim, kuptojmë vlerën e dijes dhe udhëtimit për të nxënë dijen. Udhëtimi Musait alayhis salam, një udhëtim të gjatë, lodhja në këtë udhëtim, braktisja e vendit vet tek Benu Israilt, do mbraktisja e pozitës së mësuesit për shkuar për të shtuar dijen e tij, e kështu me radhë. Meselja e dytë ose përfitimi i dytë është fillimi nga gjatë më të rëndësishme e me rend, duke respektu prioritetet në jetë. Ska dyshim se prioriteti ma i madhë për njërin është dija, pasaj është zbatimi i saj, pasaj është thirrje e tjerëve në këtë gjë. Pastaj, lodhja e njeriu në kërkimin e dijes është një adhurim i madh, i cili arrin gradën e xhihadit në rrugë të Allahut Xhelashanu dhe normalisht se ajo shpërblehet prej Allahut Subhanahu wa Taala. Shembull, përgatitja dhe qëndrueshmëria në këtë rrugë dëshmohet në fjalën ku thot Musaja sa la abrahu hatta ablugha majma al-bahrain, unë nuk do të ndalem derisa të arrij ku takon dy detrat, au amdi hukuba, për ndryshe nuk kthehem mbrapa derisa të ecim një hapësirë të gjatë, unë nuk do të ndalem derisa të arrij qëllimin tim.
Katër prej mësimeve që nxjerrin nga ky tregim është se ndihma i vjen njeriu aq sa njeriu i zbaton urdhat Allahu xhallashanu. Dhe se suksesi është prej Allahu subhanahu wa taala. E pesta, edukata e nxënësit me mësuesin. Edhe kjo është element shumë më rëndësi sepse thot hel attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rujda, at pasoj ty në gjëra që ti ka mësuar Allahu xhallashanu ty. 6 Dietari i shkaf duhet t'ja mëson nxënësit diet ku ai nuk ka shkafsi ti kupton vet. Andaj se edhe kjo ndodh, përvoja e dietarit është ajo që e bën dietarin vizionar, largpams dhe normalisht mund ai t'i ndihmon nxënësit ti kupton gjërat që ai vet po ti kishte rrekur atyre nuk do të kishte mësuar vet. 7 Të gjitha veprat e mira, vlerat e në këtë rast edhe dijen duhet t'ja mveshim Allahu xhallashanu. Sikur se ka ndodhur këtë rast me Hidrin alayhi salam. Gjithashtu, meselja 8 është se dija e dobishme është dija që të çon në hajër, dija që të shtin punë të mira, dija që të udhëzon në rrugën e drejtë, në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. 9 Ai që s'ka durim, shikoni, kjo është provë për të rritë. Ai që s'ka durim për të shoqëruar dietarin dhe për të marrë dijen, ai nuk mund të bëhet dietar. Ai që s'ka durim për shëqruat djetarin, dhe në rrugun e marrës e dijes, a nuk mund të bëhet djetar. Andaj në fund përshemë më thot, dhalike të evilu malem të sati alehi sabra. Ky është komenti i asaj që ti nuk arritit të durësh. Andaj nuk pati sabër Musa, e zemë së i tre mesele, me paspas sabër ma shumë, kishë mësu ma shumë mesele. Dhejtë, mësimi që timi gjakëftoft, mos të nëzitojmë, edhe mos të i vlerësojmë gjerat në shikim të parë. Por t'i studiojmë mirë, t'i analizojmë nga të gjitha aspektet e pasaj t'a marim konkluzën dhe vendimin. 11 Suesi ka mundësi që t'i lënë disa gjëra të ndodhin dhe e sa të parashtron pyetjen nxënësi. E mos ja bën sqarimin fillimisht. Pse? Sepse gjatë sqarimit pas pyetjeve, dija mbetet më e thellë dhe më e fortë tek njeriu. 12 Se njeriu nuk dënohet për haresën e vetë. 13 Njeriu duhet merr nga akhlaki, edukata dhe sjellja e njerëzve, të pajiset me vlerat që kanë njerëzit dhe nuk duhet t'i angazhon për te asaj që mund ata të bëjnë. Gjithashtu, delshesh pastaj edhe edukata e besimtarëve me Allahun xhallashanu, për shembull, ku bën gabime thot Hidri fa aradtu an aibaha, dëshirova ta dëmtoj anijen. A kur ja këthen të mirat, thot, fa arada rabbuka e një bluga e shuddehuma, dëshirej zotë ju e që ata dhe më thonë të bën të pjekur e kështë më radhë. Dhe më gabimet, i atribuj ke vetë vetës. Vlerat, i atribuj ke Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, në këto mësime, nga këtë tregim shumë i madh, del në shesh se edhe ti, si djali i ri, i cili dëshiron, të nisesh në rrugën e dijes, duhesh të jesh i përgatitur në këtë formë, që të bësh sabrin e Musës a.s. për të marrë mësimet, dhe më thonë nga Hidri a.s. Normalisht që dhe mësimi fundit është, febihudahu me këtëti, si ku se ka ardhë kuran, ulaike ledhine hedahu mullah, febihudahu me këtëti, ata janë burat të cëti ka udhëzuar Allahu, dhe si pas udhëzimit të tyre, udhëzohu edhe ti, ose vazhdo edhe ti, anë nëse Musa a.s. ka qenë i këtil, atër nëse musliman e pasojmë, rrugën e Musait alayhissalam si pejgamber të Allahut në gjëra që normalisht nuk janë abroguar nga sharia e Allahut subhanahu wa taala. Pra, kjo është një sqarim i shkurtër mbi vlerën e dijes dhe dietarëve dhe obligimin e drive gjatë kërkimit të dijes dhe sabrit që duhet të kenë në këtë rrugë. Tani kalojmë te pjesa tjetër, sjellja e muslimanëve me dietar. Sjellja e muslimanëve me hoxhallar. Dhe do të shohim pak më vonë pse duhet këtë kësi trajtimi ndaj djetarve dhe hoxhallarve. Normalisht do t'i përmendim shkurtimisht sepse po të ndalemi me sharime të gjëra do të duhet shumë kohë, andaj ndoshta edhe e keni të qartë pse edhe pak ndoshta nxitojmë gjatë të folurit ton. Sjellja e muslimanit ndaj djetarve do thotë ngërthen vetveti këtë element. E para, t'i dojmë ata sepse ata janë trashëgimtarët e pejgamberëve, sikur që kanë hadith. El ulema, warathatul anbiya.
Dietarët janë trashëgimtarët e pejgamberëve. Edhe normalisht, nëse na e duam pejgamberin Allahut, i duam dhe trashëgimtarët e tyre, të cilët nuk kanë trashëguar nga pejgamberi dinar dhe dirhem, por kanë trashëguar prej tij dijen e fes Allahut subhanahu wa taala. E dyta, të besojmë se ata janë me vlerë dhe me gratë tek Allahu xhallashanu. E treta, të respektojmë dhe nderojmë kur janë të pranishëm dhe kur mungojnë. Jo vetëm në sy, por edhe kur ata mungojnë, kur dikush mundohet t'i bën gibet ata, t'i përgojën ata, t'i ofendojnë ata, t'i mbrojmë nderin dhe pozitën e tyre. Katër, të marrim dije prej tyre dhe të përfitojmë prej tyre, duke i parashkruar pyetje, duke marrë pjesë në përtubimet e tyre, në përmesgjicit e tyre, në përndejat e tyre, në përligjat e tyre kështu më radh. Pes, mos t'i akuzojmë për ndonjë gabim që kanë bërë, që është e normal për njerëzit, se ata nuk kanë pagabueshëm, ata janë njerëz. Andaj është shumë normal që ata të gabojnë, e mos fillojmë nga gabimet e tyre njerëzore, të që standarde që, ose të rëndom të zakonshme, të bëhen shkak që na t'i akuzojmë ata me vend dhe pa vend. E gjashta, ndalohet kategorisht përgojimi tyre dhe talla me ta, me dietarë që njohin fen Allahu xhallashanu. 7. Të zgjedhim kohë të përshtatshme për vizitën e tyre dhe kontaktit me ta. 8. Të mundohemi kur parashikojmë pyetjet, parashikojmë pyetje me vend të qartë dhe të rëndësishme dhe me dobi për ne. 9. Të lutemi për ta me çdo hajër për atë që kanë kontribuar për dinë Allahu xhallashanu. 10. Të përhapim dijen dhe fetfat e tyre për njerëzit. 11. Të pasojmë ata në gjërat që përputhen me Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. 12. Normalisht mos besojmë se janë të pagabueshëm, po edhe ata janë sikur se njerëzit tjerë që bëjnë gabim, hidhrohen, gëzohen e kështu me radhë, pra e njerëz nuk kanë kaluar, do thotë, nuk kanë kaluar kufit e asaj që është njerëzore. 13. Mos, domethënë, mos kemi ekstremizëm në respektimin dhe madhërimin e tyre që të mrinë në nivelin, domethënë, e shejtërimit dhe hynizimit të tyre. 14. Të mbrojmë vazhdimisht nga akuzat dhe ofendimet e njerëzve. 15. Që është shumë më rëndësi pikë që të sigurohemi në fetfat që transmetohen në emën të tyre dhe qëndrime që emitohen në emën të tyre. Dhe a është e vërtet se kjo është qëndrim i filanit edhe fjallet ti. 16. Të rinë të shëqërohemi me ta dhe të mundohemi vazhdimisht të përfitojmë për tyre. Dhe kjo shëqërimi me ta është ma tepër se vetëm marrë e dijes në përtubime dhe ndeja. Por pse, sepse sikur se ka ardhur dhe më thon, njeriu me katrin ashtu edhe bëhet. Nëse rrin me hoxhallar, me dietar, me ulema, nëse zbohet alim spa ku mëson mesele të rëndësishme që i ndihmojnë atij në dynjë dhe në ahiret. 17. Nëse eventualisht mendojmë se ka nevojë të këshillohen ata, atëherë i këshillojmë me edukat dhe kulturë të lartë në nivel. 18. Nuk i trajtojmë si gabimtar pa argument dhe fakte, domthonë jo, për shembull, neve na kujtohet se filios është ashtu. Po pse? S'ki argument, s'ki fakt, vetëm sipas mendjes tonë nuk pranohet mendimi dhe qëndrimi i hoxhës edhe ti e refuzon. Andaj trajtimi i tij si gabim, qëndrimi i tij apo fjalës ti pa argument dhe fakt është sjellje jo korrekte e xhamatit të hoxhës. 19. Kemi mendim të mirë për ta vazhdimisht. 20. Të kujdesemi mos të komentojmë niyetet dhe qëllimet që janë zemër, po të flasim për atë që e shohim, se zemra nuk e din askush përpos Allahu Dhul Gjelal. 21. Durojmë në atë që na ndodh neve nga hoxha për shkak të hidhrimit të tij apo dënimit të tij. Andaj bën sabër nëse është i dhrua hoxha me ty apo dietari me ty, e ndoshta ka kapluar një pjesë e hidhrimit të tij, bën sabër se pra asaj ti do të përfitosh në dynjë dhe normalisht në ahiret. 22. Tu besosh atyre dhe mos të ndëgjosh fjalën e armiqve që flasin për ta. 23. Bëjsh dallimin mes dietarit të sinqertë dhe të vërtetë dhe atyreve që mundohen të futen në rrafë të dietarëve, dhe kjo fatkeqësisht shpesh ndodh për njerëzve, domethënë që as dije kanë, as sinqeritet kanë, as vepra të mëdha dhe të mira nuk kanë. Mundohen domethënë të futen në rrafë të dietarëve dhe xhallarëve që kanë peshë dhe ndikim në jetën shoqërore të muslimanëve. 24. Ti thrasim me emërtime të bukura dhe fjalë me edukat, hoxha jon i nderuar, dhe më thonë, Allahu të ngritë pozitën të në dunja, Allahu të nderoft e kështu më rap, që është kultura dhe edukate muslimanit të flasim me gjëken që është i moshuar. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar në hadith, lejse minna, men le mirham sagirana, wala juakir kebirana,
ولا يعرف لعلمين حقه نك اش بنيفه اي سي سمشيرون دوغلن سندرون تمادن و نك يدين عليمين حقن وندن چه كا شوشرين اه مسلمان ده نيسته پنس تا وزيتوين كور تسموت ده تلوتمي چه الله تيب شندت نيسته جاشت نسه فدس نورماليش ته پرسيلين جنازن اتي و نيسته شتات اه فوندت اس نهره نك دوه تهرين ولرن هجالار و ده علماوه pa marë parasysh gabimet eventuale që mund t'i bëjnë ata, sepse fundit duhet llogaritën të mirat e jo të këqijat. Pra këta janë 27 veprime të cilat i ngërthen edukata dhe sjellja jonë ndaj hoxhallarëve. Dhe besoj se nëse i kemi parasysh vazhdimisht këto elemente, atëherë krijohet një raport shumë i shëndosh, shumë fritëdhënës në raportet mes xhamatit dhe hoxhallarëve. Pse kjo? Sepse respektimi hoxhallarëve është veçori e ehlisunetit. Dhe me këtë gjë dallohet ehlisuneti gjatë shekujve. Nëse sahabët kanë nderuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, tabiinët kanë nderuar sahabët. Nëse tabiinët kanë nderuar sahabët, atëherë tabiinët kanë nderuar tabiinët. Pastaj xhamati kanë nderuar imamët e mëdhej, duke filluar që nga Ebu Hanife rahimullahu taala, Imam Shafiu, Maliku, Ahmedi, e pastaj çdo bërës kanë nderuar ulemat e vet. Edhe kjo ka qenë pjesë e edukatës që ehlisuneti ka mbjellur tek fëmijët. Para se të mbjellë tek xhamati, që ata të respektojnë ulemat dhe dietar. Dhe kjo është veçori e helisonetit, për dallim prej sekteve tjera të cilët, domthonë nuk kanë respektuar askënd që ka patur dije edhe vlerë. Nga kjo, nga shkaku se Allahu xhaleshanu, sikur se e përmendëm, i ka ngritur me dije, pa marr parasysh ti e ngrit atë apo nuk e ngrit, Allahu e ka ngrit. Andaj nëse ti je besimtar i vërtet, do ta ngritish atë që ka ngritur Allahu. Dhe ta ulish atë që ka ul Allahu subhanahu wa ta'ala. Për shembull, ulemat e selefit, andaj kanë folur për vlerën e ulemave dhe kanë thënë "En-nasu humul ulama." Njerëzit janë ulemat. "Wa man sibahum falaysu bi shay'." Atë janë asgjë. Nëse është dikush, janë ulemat dikush tjerë, s'kan vlerë. Pse? Se vlera fitohet me çfarë? Me dije. Andaj kur ti nuk din, nuk ke ndonjë vlerë të madhe për të përmendur. Kurse Imam Theuriu rahimullahu taala thot, "Walau anna faqihan ala ra's jabalin lakana huwa al-jamaa." Nëse e gjejmë një faqih, një alim, një dietar, një hoj, majet një kodës vetëm, ai është xhamati, edhe nëse është një. Pse? Se xhamati është dija, jo ignoranca. Andaj edhe xhamati ka obligim të qarkullon dhe të rrotullohet rreth atij vendit dhe atij njeriu që ka dije dhe që e njeh fen Allahu subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke stimuluar respektimin e atyre që kanë dije thot për shembull inna min ijlalillahi taala ikramu dhi shibati almuslim është prej nderimit të Allahu xhallashanu nderimi i plakit musliman i të thinjurit musliman wa hamilil quran dhati që e bart quranin ghayril ghali fihi wal jafi anhu eti nuk e tepron dhe nuk e lën pazore quranin wa ikramu dhi sultanil muqsit dhe respektimi i sultanit të drejtë. A nëse dojmë të ndërëjmë dhe madhërëjmë Allahun, du të ndërëjmë edhe atë që Allah i ka dhënë dhije. Mbi Kur'an dhe mbi fenë Allahu subhanahu wa ta'ala, hadithet të rësëpëton imam Ebu Dawudi, hadithi është sahih. Kuse imam Tawus ibn Kisan, thot, inë min e sunneti të uqiru l'alim. Nga sunneti, pjesë për bërse e metodologjisë e ehli sunnetit, kuptimi të fesë të ehli sunnetit, është respektimi i dhe ndërimi i alimit. Normalisht, respektimi dhe ndërimi bëha duke ulutur për ta, duke i lavdruar ata, duke i pyetur ata, duke kujdesur për gjendjen e tyre, vizitat e tyre kështu më radh. Gjithashtu, ulemat kanë thonë, kanë treguar për vlerën e ulemave, kanë thonë inna mathalul ulama'i fil ardi mathalun nujumi fis sama, shembulli dietarëve në tokë është shembulli i yjeve në qiell. A në rëndësia e yjeve në qiell është për orientimin e njerëzve, ashtu edhe rëndësia e ulemave në tokë është për orientimin e njerëzve. Idha ra'aha an-nasu iqtadu biha wa idha amiyat alayhim tahayyaru, a nëse s'ka yje hum njeriu rrugën edhe nuk mund të orientohet. Kurse Hasan Basriu ka thonë, "Laula al-ulama la sara an-nasu kal bahaim." Mes me qenë ulemat, njerëzit do të bëheshin si kurse kafsht. Domethënë nuk do të kishin ditë çka është halal dhe çka është haram. Çka është e ndaluar dhe çka është e lejuar? Çka është e urdhëruar dhe çka është e ndaluar? Ku janë kufijt që ata duhet mos me i kaluar? Andaj dietarët janë ata që e ngrisin tek muslimanët vetdijen mbi fen Allahu subhanahu wa taala. Normalisht njerëzit kundrejt ulemave janë tre kategori.
Kategoria e parë janë që as pak nuk respektojnë ulemat. I akuzojnë, ofendojnë ata dhe nuk i nderojnë dhe madhrojnë si duhet. Këta njerëz u përngjajnë havariqve, sufaul ahlam, që janë mendjelejt, të cilët e marrin fej me entuziazm e pa dije dhe pa fakte pa argumente. Kjo është një kategori. Mendojnë se mendimi i ti edhe i ulemat është i barabart. Se ki drejt ti me folmi fejnë kanë drejt edhe une. Pa marë prasysh, une a kam thy gjujnë para ulemave, para gjallarve, a kam studiu, a kam lezu, a kam ulumtu, na ketë kemi drejt me folë barabar që nuk është esakt dhe vërtet. Dyta, tjere që i respektojnë dhe madhrojnë dhe ndrojnë mire për deri në ekstremizm sa që mendojnë sa ta në pagabushëm. Dhe se gjdo fjallë e tyre pa marë prasysh, a ka mundësi me qenë gabim, ata e pronojnë si fakt vërtet dhe të prerë, dhe nuk lejnë askush ta demanton apo ta sqaron apo ta komenton atë. Dhe pa dyshim se kjo është ekstremizëm i tepruar. Që her pas herë në historinë islame është paraqit ky fenomen, që njerëzit kanë menduar se çdo kush që flet në emër të fesë është i pagavushëm, normalisht që nuk është e saktë. Dhe qëndrimi i tretë, që është qëndrimi mesatar, mes parëve dhe dytëve, atyre që nuk respektojnë asnjë hoxh, dhe asnjë dietar, dhe asnjë alim, dhe atyre që i kanë vit në pjedestal pejgamberëve, ndoshta edhe më tepër, është qëndrimi i tretë mesatar me saj. I kanë respektuar, nderuar, madhruar, por në nivelet e tyre, në aqsa i mëson feja Allahut, Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht nëse kanë gabuar, kanë kërkuar justifikime për ta. Nuk e kanë pasuar në gabim, por nuk e kanë akuzuar dhe ofenduar për gabimin që kanë bërë ata. E kanë justifikuar dhe arsyetuar, edhe pse normalisht nuk e ka pasuar në atë gabimin e vet. Dhe kjo është qëndrimi i mesëm i Ahlus Sunnetit, që është vërejt vazhdimisht në historinë e njerëzimit. Cilat janë akuzat që zakonisht i ndihmë na më herë pas herë në mesin e të rive që kanë entuziazëm për ulemat, janë lloj-lloj akuzash që jepen. Dikush për shembull tash këta akuzat kanë të bëjnë me vendin ton, po kanë të bëjnë edhe jashtë vendit ton, se sot elhamdulillah për shkak teknologjisë, dija domethënë nuk ka kufi për të marrë. Andaj ka ulema që i kemi në vendin ton, dhe hoxhallar, dhe ka ulema që kemi mësuar na tek ata. E tani ka fenomene dhe dikuri ku njerëzit mundohen të rrëzojnë imam të mëdhej. Pse? Se dikush kur është i vogël, nuk mund shtyhet me të madhin. Andaj çka bën? Erzon të madhin me akuza, ofendime, etiketa të lloj-llojshme që pastaj ky i vogël të bëhet i madh. Dhe të bëhet referencë e dikujt. A njerëzit vazhdimisht kanë nevojë për referencë. Dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme se respektimi hoxhallarëve ton historikisht në vendet tona. Pa marë parasysh se sa pajtohemi me qëndrimet e tyre të caktuara dhe sa nuk pajtohemi. Respektimi i kontributit të tyre, vlerave të tyre, aktivitetit të tyre është shumë më rëndësi pse se me ketë na e respektim një referencë të domosdoshme për një xhamat dhe për një umet dhe për një popull, sikur se populli jon. Se populli çdo herë duhet me pas dikënd i cili tek i cili referohet, i cili e orienton dhe udhëheq. Andaj nuk ka mundësi me pas tuf vesh pa dëmbarihun e vetë. Edhe populli nuk mund tjetë pa kokë e cila udheq. Në këtë aspektin fetar, pa hoxhi cili e qënë për para gjematin e vetë. Andaj, sikur që kanë thonë ulemat pasen në situatat tjera, do të ekzistimi i një imamit, i një kryetarit zulumqar është mami se sa mos ketë aspakt imam dhe kryetar. Andaj, edhe ekzistimi një hoxhës me gjithë mangësirat e veta është mami se mos me pas aspakt hoxhë. Edhe këtë element duhet ta kemi të qartë. Ekzistimi një hoxhë, çfarë do koftë hoxhë, është më mirë se mos me pas hiç hoxhë. Normalisht ajo që synohet dhe duhet punohet për të është që të kemi hoxhallar të vazhdimisht nivelin e duhur dhe nivel të amanetit që kanë marrë prej Allahu xhallahu xhan. Mi bukur s'ka të atill kush do qoftë që e kryn rolin është i mirë se ardhur dhe normalisht është i dobishëm dhe i rëndësishëm për xhamatin. Pse? Sepse sikur të ka në hadithin e Abdullah ibn Amr ibn Asit që transmeton Imam Buhariu se në ti tregon se kur Allahu e merr dijen nga njerëzit e merr duke i vdek ulemat hatta idha lam yabqa alimun ittakhadha an-nas ru'usan juhala, nëse s'ka hoxhallar dhe ulemat e njerëzit marrin kënd do qoftë e marrin si pris edhe kokë. Andaj respektimi hoxhallarëve, promovimi i tyre, edhe insistimi i shkëlqimit të pozitës së tyre në shoqëri është shumë më rëndësi. Është një pjesë e xhadit fisabilillah me të cilën na e mbrojmë fenë. Me të cilë na e mbrojmë fenë dhe normalisht e mbrojmë edukimin e mirëfill të brezave të ri në mesin e muslimanëve. Dhe kjo, fatkeqësisht kur prishet ky kantor dhe ky rënd, atëherë fillon domethënë çdo kush me dhon komentin dhe mendimin timbi fenë, pa marrë parasysh a din apo nuk din sa duhet mbi fenë Allahu subhanahu wa taala. Akuzat që adresojnë ulemave janë ta
ndryshme. Për shembull, dikush i akuzon se janë ulemat sultanit, ulemat pushtetit. Andaj filan alimi nuk bën pse, është alimi pushtetit, ai jep fetva sipas pushtetit. Normalisht se ka patur në historinë islame njerëz që kanë shit dinin dhe fen për dynjë. Mirë po jo çdo kush që s'pëlqen me ty ta etiketosh ti si alim sultani dhe pushteti vetëm se vetëm me tendencë dhe jo sinqerisht për të arzuar pozitën që ka patur ai në zemrat e besimtarëve. Dhe puni fundit, sikur ka ardhur shumë ulemat e lejvit se argument dëshmi më e madhe mes neve dhe bidaxhive ka qenë ka thon ditë e xhenazeve. Nëse një alim ku ka vdekur ka pas me miliona, do bon njerëz që kanë përcjell xhenazë ti, kjo është dëshmi se ai është i pranuar në mesin e muslimanëve. Edhe pranimin e tij s'mund ta konteston një anonim që flet për shembull dikon në qoshin e dynjës. Le të thotë çka thot ai, le të thotë çka dën ai, më po nuk mund ta konteston pozitën e lartë që ka dhënë Allahu xhaleshan dikujt për ulemave, duke e respektuar fjalën e tij duke kur ka qenë gjallë dhe duke përcjell xhenazën e tij me miliona njerëz kur ka vdekur. Kjo është dëshmi. Kjo është dëshmi. Siç ka thënë hadith pejgamberi sa antum shuhada Allahu ala al-ard, juni dëshmitar të Allahut mbi tokë. Ande kjo dëshmi është argument i pranuar fetarisht se ai njeriu ka qenë i mirë. Kush që ti pastaj, cili është kontributi jot, cila është pozita jote, cila është dia jote që ti të vish ta kontestosh pozitën e filan alimit apo ypsilon alimit me pretekse dhe argumentime domthonë të paqarta, të paplota, domthonë se është alim i sultanit apo i pushtetit. Dhe qëllimi i kësaj tregon se ti nuk je i sinqert. Me këtë etiketim ti mundohesh të largosh njerëzit pe këtyre ulemave dhe normalisht se dëmi që të vjen ty fillimisht është shumë i rrezikshëm dunjë dhe ahiret. Pse? Sepse transmeton Imam Ibn Asakir rahimallahu taala në librin e tij Tarikhu Dimashq, ka një libër mbi historinë e Damaskut, aty mes tjerave ka shumë fjalë të selefit, mes tjerave përmend një fjalë se inna luhuma ulemaina masmuma. Se mishi i ulemave ton është i helmosur, andaj mos e përgojoni alimin, se ai që e përgojon dikën prej muslimanëve domodin e han mishin e vllahut vetë sikur është në Kur'an. A ju hibu ahadukum an yakul lahm akhihi maytan fa karihtumu? A doni tani ju mishin e vllahut tuaj që ju një vepër që ju e urreni, andaj kur ti e përgojon dikën domodin e han mishin atij. Kur ta përgojosh alimin e han mishin i cili është i helmosur dhe ti me automatizëm ka me të vdekë zemra para se me të vdekë trupin në dynjë. Andaj s'kemë kuptuar fen. Kemi largu nga mirësia e kuptimit të fes. Edhe kjo është, thot pastaj, dhe kjo është e dëshmuar në praksën e njerëzve. Sa ata njerëz që kanë marrë guximin të flasin për ulemat keq, kjo ka ndodhë me ata që ata janë dënuar në dunja para se me dënuar në ahiret të Allahu subhanahu wa ta'ala. Për aqka përgojimi ulemave në me kësej lojla akuza është pa baza, është një rezik për imanin dhe zemrën e tij e cila pasojat e cilat do të përjetojë ai në dynjë para se me shku te Allahu subhanahu wa taala. Pastë dikush i akuzon se nuk e kupton realitetin. Kur vjen puna e hajzit edhe nifasit, e kapitullit të pastërtisë e marrin fetfat e ulemave. Kur vjen puna e politikës, kur vjen puna e xhihadit, nuk i pyesin ulemat. Ata bën gjithë muftiler. Je vetë fetfa vetvete se kur ban me politikë, kur s'ban, cila politikë është e lejuar dhe cila nuk është e lejuar. Kur vjen puna e xhihadit, vetë je fetfa vetvete, kur ban dhe kur nuk ban, ulemat nuk i pyet. Andaj pse thot ai nuk e kupton realitetin, ai nuk e kupton çështën e umetit, e kush je ti që e kuptove? Sa vjet i bonet në fe që e kuptove? Sa ti ke dije dhe përvojë që ti e kuptove, e ai i cili të jetën e vetë ka kaluar mbi libra dhe me musliman duke ja zgjidhur problemet muslimanëve se kuptoi realitetin? Kjo është akuzë pa vend dhe është qëllim keqe dhe është normalisht me qëllim për të larguar njerëzit prej ulemave. Ose, për shembull, i akuzojnë ulemat se ata heshtin dhe nuk e thënë të vërtetën. Pse? Se ata janë pleq, ata s'kan energji, s'kan entuziazëm, nuk janë gjak nxeht, andaj heshtin dhe nuk e flasin hakun. Dhe gjithashtu, normalisht se gjakftësia e ulemave dhe mos nxitimi i tyre, larg pamësia e ulemave dikujt prej tyre i pengon. Pse? Eliu është gjak nxeht dhe ai mendon se çdo sen mund ndrohet për një natë, që nuk është e vërtetë. Gjithë nuk mund ndrohen për një natë dhe për një ditë. Çdo sen, qoftë e mirë, qoftë e keqe, vjen gradualisht. Edhe kjo është ligji Allahu xhallashanu, të cilin na dasht apo dasht duhet ta respektojmë dhe çdo herë që na do të mundohemi të ndryshojmë gjërat në mënyrë magjike, me shkop magjik për një çast dhe moment, do të gabojmë. Edhe do të pësojmë. Andaj ulemat e kanë thonë një fjalë të urtë, e cila është shumë e saktë dhe vërtet, men istaajala shay'an qabla awanihi ibtulya bi hirmani. Ai që nxiton një gjë, ta vjel para kohe, sprovohet që mos ta vjel atë gjë.
Ata ne popullë dhëtë, mës i ha pëmët e gjelë bërta, pa u pjekë. Pse se e gjelë bërta, dy dame, një e dëmëton shëndetin tanë, e dyta e pengove nuk e la që të piqet e të bëtë e dobishme për dikën tjetër. Andë edhe musliman, kur nëzitojnë proceset, pa i pas parasysh ligjet hynore në ndryshimin e shoqërive, ata një e marrë një frit pa pjeko dhe normal ishka me qeni damshëm për ta, e dyta nuk lejojnë që ai frit të piqet. Edhe fajtorat të jemi na nuk janë fajtorat të tjerët. Pra shkak, kjo regullë shumë i rëndësishëm dhe ne si musliman kemi nevoj që vazhdimisht ta themi edhe këtë rast luajnë rol të rëndësishëm ulemat me larpamësinë e tyre dhe gjaktësinë e tyre. Me dijen që kanë dhe vizionin që kanë. Kurse ne tjerët jemi të ri, jemi entuziast, jemi gjaknëzet, bim provokimit të ndryshme dhe mundohemi pastaj në momentet kër jemi të vrullë shumë. Kër kemi entuziasm të tepruar, mundohemi të bëjmë ndryshime, të bëjmë hapa dhe pa dyshim se atëherë do të gabojmë. Përmendim edhe disa elemente shkurtimisht. Pushtet i vërtet është dija. Edhe dija, edhe ata njerëz që shpeshherë habiten mas dynjas dhe pushtet në dynjas, harrojnë se nuk mund të arrit në pushtet përposa me dija. Dhe do të përmendim për disa raste dhe argumente fetare. Për shembull, Allahu xhaleshanu Kur'an shikoni si e tregon rëndësinë e dijes për pushtet për shembull për Talutin edhe Xhalutin. Dhe betejen me styren tek Benu Israel. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malikan. Dhe u tha pejgamberi atyre se Allahu u çet Talut si mbret. Qalu anna yakunu lahu al-mulku alayna wa nahnu ahqqu bil-mulki min. Pse si ka mundsi ai me çet mbret jon ku na kemi pushtet më shumë se ai. Wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Eska pasuri, shikoni se ata menduan se pasuria është pushtet. Çdo Allahu qala inna Allah istafahu alaykum. Tha pejgamberi Allahu e zgjedhi që të jetë mbi ju. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. E Allahu i dha dije të gjerë dhe fuqinë në trup. Andaj dija është pushtet, jo pasunia. Edhe me dije fitohet pasunia, jo me pasuni dija. Pastaj thot wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. E Allahu ja lën mbretërinë e tij ku don ai, se Allahu gjithësisht i din gjë. Dhe ka ndodhur, sikur se tregohet në Sahihin e Imam Muslimit, një rast, një debat shumë interesant, se ulemat në kohën e sahabëve dhe mas sahabëve janë bë myftilert e vendeve më të mëdha, ose me thonë kështu ne, metropolave më të mëdha të botës islame të atërshme, edhe pse s'kan qenë me nga familjet dhe fiset e njohura. Mirë po me dije, Allah i ka ngritur. Për shembull, tas mëdhen Imam Muslimi nga Amir ibn Vathila, se Nafi ibn Abdul Hadithi ka takuar Omerin radiallahu anhu Usfan. E Omeri radiallahu anhu kishte bërë Nafi ibn Abdul Hadithin valit Mekës, guvernator të Mekës. Tha, men ista'amelte ala ahli l'wadi, tha, kënd e ke lën guvernator në vendin, bi ahli l'wadi, banor të Luginës vendit saktuar, tha, ibn Ebza. Tha, kush është ki ibn Ebza? Tha është prej shërbetorve. Tha ke bërë guvernator shërbetorin. Tha innehu qari li kitabillah. Tha është lexues i librit të Allahut. Wa innehu alim bil faraid. Dhe e njef ndarjen e trashëgimisë shumë mirë. Tha Omeri radiallahu anhu pastaj, amma inna nabiyakum sallallahu alaihi wasallam qal inna allaha yarfa'u bi hadha al kitabi aqwaman wa yadha'u bihi akharin. Tha është e saktë, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë Allahu me këtë Kur'an i ngrit disa njerëz dhe i ul disa tjerë. Andaj ky shërbëtor që ka qenë i panjohur, nuk ka qenë prej fisit të njohur me peshë, me vlerë, mirë kur e ka mësuar Kur'anin dhe ka mësuar dijen, është bë vali i vendbanimeve metropoleve të botës islame të atëshme për shkak dijes që kanë pasur. Andaj pushtet që ka dija. Pra çka të ndëruar vëllezër, nëse na i përvjelim krahët dhe mirim me lezim, studim dhe dije, na mund të bëhemi dhe të kemi pushtet. Nëse na e kemi pushtetin, a nuk kemi dije, të gjitha janë të kota, sepse pa dije largohet çdo pushtet. Edhe lufta sot që bëhet mes neve, shqiptarëve dhe tjerëve, popujve që kemi këtu ne, ndodh për shkak se na a kemi apo s'kemi dije. A dim të përdorim, do thot politikat bashkëore dhe situata që na i bën neve apo nuk dim të përdorim ato, edhe në çdo rafsh dija domethënë është ajo që dominon. Gjithashtu prej rasteve
që tregon thot Imam Ibn Tejmije rahimullahu taala se udhëheqja e fesë dhe dunjos nuk mund të ndodhë për posa me dije. Thot, për këtë shkak Allahu xhallashanu ka thonë në Kur'an laqad arsalna rusulan bil bayyinat, ne kemi dërguar pejgamberët tonë me fakte dhe argumente. Wa anzalna mahum al-kitab, dhe me pejgamberët kemi zbritur librin. Wal mizan, dhe kantarin peshojen. Li yakuma an-nasu bil qist, që njerëzit gjykojnë drejt. Wa anzalna al-hadida, dhe kemi zbritur hekulin. Fihi ba'sun shadidun, i cili është i vështirë. Wa manafi'u lin-nas, dhe ka dobi te për njerëzit. Wal ya'lam Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib, dhe që ta din Allahu kush ka me ndihmu atë dhe pejgamberin e tij në fshehtësi. Andaj thot Imam Timia, fillon me dije e mbaron me fuqi. Fillon me dije e mbaron me hekur, mirëpo dija është fillimi, fakte dhe argumentet. Libri, kantari, pastaj vjen hekuri, sikur se është ndërtuar në Kur'an. Gjithashtu thot Imam Al-Qayyim rahimullahu ta'ala, tallahi, pasha Allahun, ma ada alejke l'adu, illa ba'd an tawalla anke l'wali. Armiku nuk të sulmon ty dhe të fiton, vetëm se atëre kur të lënd dhe të braktis miku jot Allahu dhul gjelal. Thot, fala të dhunna, anë shëjtana galebe, walakin në l'hafir a'radha. Dhe mos mendo se shëjtanit ka fitu, por dije se Allahu kujdestar jot ka braktis dhe të kalon. Andaj, muslimant fitojnë kër e kanë Allahun me vete, e humi kër i braktis Allahu dhul gjelal. E lidhja jonë ma Allahun është lidhja e ilmit dhe dijes edhe njohjes. E normalisht pastaj vjen për kushtimi, nështimi dhe madhurimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot, Abdullah ibn Mesudi radhiallahu anhu, fjalë shumë interesant. Thot, la yati aleikum yawmun illa wa huwa sharrun min al-yawm alladhi qablahu hatta taqumu sa'a. Çdo ditë që vjen më vonë është më e keqe se dita që ka shkuar më herët. Kështu ka më vazhduar deri në kiamet. Pse? Thot, lestu ani rakhaa min al-aish yusibuhu. Nuk flas për komoditet të dynjës. Wala malan yufiduhu as për pasuri. Walakin yati aleikum yawmun illa wa huwa aqallu ilman min al-yawm alladhi madha qablahu. Por flas për ditët që ditë që vijnë janë me më pak dije se ato që kanë shkuar. Fa idha dhahaba al-ulama istawa an-nas. E kur të humben ulemat, njerëzit janë barabart. Fala ya'muruna bil ma'rufi wala yanhauna 'anil munkari fa inda dhalika yahlakun. E atëherë nuk ka kush urdhon të mirë dhe nuk ka kush lëron nga e keqja, e atëherë shkatërrohen për Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu tregon Temim ed-Dariu rahimullahu ta'ala, thot tatawala an-nasu fil bina'i fi zamani Umar. Në kohën e Omerit njerëzit filluan të bëjnë godina të mëdha. Faqal Umar atha Omeri, ya mashar al-a'rib, o ju arab, al-ard al-ard, toka nuk është shumë më rëndësi. Innehu la islam illa bil jamaa, se s'ka islam pa jamaat, wala jamaa, s'ka jamaat pa udhëheqës, wala imara illa bi ta'a, s'ka udhëheqës pa respekt. Thot pastaj, faman sawadahu qawmahu ala al-fiqhi kana hayatun lahu wa lahum. Ana kush është i pari i tyre me fiqh, me dije, është hajër për te dhe për popullin e vet. Wa man sawadahu qawmahu ala ghayri fiqhin kana halakan lahu wa lahum. Ai që bëhet i pari një popull pa ilm, pa fiqh, pa dije, është shkatrim për veten edhe shkatrim për popullin e vet. Gjithashtu thot Hasan Basri rahimullahu taala, kanu yaqulun, përpara ulemat kanë thonë, mautul alimi thulmatun fil islam la yasudduha shay'un makhtalafa laylun wa nahar. Vdekja e alimit është një vrim e madhe në islam, të cilën nuk e mbush asgjë me kalimin e ditës dhe natës. Kurse Hilal ibn Khababi thot, sa'altu Said ibn Jubair, qultu ya Abu Abdullah, e pyeta Said ibn Jubair dhe thash, o Abu Abdullah, ma alamatu halakin nas, çka është shenja e shkatimit të njerëzve? Tha, idha halaka ulama'uhum, kur shkatrohen ulemat e tyre. Andaj ekzistimi ulemave që ka xhair edhe bereqet për musliman, mos ekzistimi tyre që ka shkatrim për një ummet. Dhe në fund i përmendi disa tregime ku ulemat janë respektuar nga brezat e mëhershëm. Për rasteve konkrete të respektit maksimal të nxënësve ndaj hoxhallarëve dhe dietarëve është edhe ky rast, të cilin tregon Imam Ebu Jusufi, nxënës i madh i Ebu Hanifes rahimullahu ta'ala, i cili ishte nxënës i përpik në mësimet e hoxhës së tij Ebu Hanifes rahimullahu ta'ala, i cili ka qëndruar nxënës i tij 17 vjet. Sot nëse dikush te ne këtu vjen një ders 2/3 bot hoxhëve, mërzitet, s'ka sabër, bot alim, në me dhonë fetfa, 17 vjet ka njët afër e Ebu Hanifes rahimullahu ta'ala. Thot,
ما فاته صلاة الغداة ما أصل نماز إصابات سيكا غلو أكافال مهوجنا بس ولا فارق في فطر ولا أضحى سكا منغور أصنا ديتة بيرامي شفت فطر أبو قربان بيرامي كا شدروها مدى بربوس وكا شن اسمون ثوت محمد ابن قدامة سمعت شجاع ابن مخلد كم نجور شجاع ابن مخلد ثوت كم نجور أبو يوسف بن دوكثون كفديكور دياليا سكام شكو ميفاروس ديالين تيم e kom lon fare fizit dhe këshis pse nga friga se mos pom ik dia që e marr nga hoxha jam Abu Hanifa rahimullahu taala. Djali vet i ka vdek, s'ka shku ta përgadis e ta varros, ka thon se tri me hoxhën tem është më dobi prurë se për mua se me shku me varros djalin tim. Kështu ka qenë kujdesi i nxënësve për hoxhallat andaj Imam Abu Hanifa, Imam Abu Yusufi. Ja bu dyt imam, pse imami ka marr për imamit, imami ka pas sabrin e imamit. Andaj kush kanë sikose ka të fjalë ulemave, bi sabri wal yaqin tunalu al imamata fi din. Me sabër dhe bindje arrit imamllokun din. Ka pas sabër, andaj Allah e ka i ka dhënë ilm të papërshkueshëm. Ka edhe disa raste të respektit të ulemave mes tyre që duhet me qenë shembull për ne, për shembull tregohet për Ibn Abbasin radiallahu anhu, Ibn Abbasi habrul Quran, tërgjumani i Quran, habrul umma, dietari më i madh i umetit. Dokumentatori më i madh i Kur'anit, epitetet e shumta, thot kur kalon te Zeid ibn Thabit me devën apo kalin e tij, e kap ke kalin për kërpeshi, themi na që në Maqedoni, për litari, edhe e mbante kalin që të qetësohet e të hyp Zeid ibn Thabit i kalit apo devës, edhe ke e thoi ke Zeid ibn Thabit largohu djali i axhës pejgamberit alayhis salam. Domo mos ki nevojë ka shumë të më respektosh dhe ndërrosh. I thoi ke Abdullah ibn Abbas që era alim Abdullah ibn Abbasi, Alim Zeid ibn Thabit, ulema me zveti, shkoni çfarë respekti. Thaj ke inna hakeza naf'alu bi ulemaina wa kubaraina. Kështu na veprojmë me ulemat dhe të mëdhejt ton, i respektojmë dhe i nderojmë. Ulema me ulema. A para më nëse çka ndodh? Para më nëse çka ndodh? Një djalë i ri i cili tamam ja ka filluar me një fen, ai me arrogancë dhe me ndjemallsi sillet ndaj ulemave të mëdhej, nuk them ndaj neve. Ndaj ulemave të mëdhej. Me lloj akuzash dhe etiketime të ndryshme me qëllim për të përbuz dhe për të ofenduar dhe për të nënçmuar pozitën dhe gradat e tjera në mesin e muslimanëve. Gjithashtu për rasteve thot Muhammed ibn Sirini për shembull, jalastu ila Abdulrahman ibn Abi Leila, ulema të mëdhej të hadithit, thot wa ashabuhu yu'azzimunahu ka'annahu amir. Thot enzans e tij e nderonin e respektonin sikur se më qen emir i pari i shtetit e jo vetëm Ali. Tregohet se Abdullah ibn Mubareku rahimullahu ta'ala që ka qenë prej ulemave të mëdhej, alim, zahid i pasur dhe mujahid. I ka pas shumë veti të ralla që shumë kushi nuk i ka. I ditur në fe, i pasur se ka qenë tregtar, po asket në dynjë s'ka pas lakmi për përmjet e kësaj dynjëje dhe ka qenë luftar i paepur në luftë Allahu subhanahu wa ta'ala. Një ditë për ditëve vjen në Bagdad. Në Bagdad halife ka qenë në atë kohë. Dhe kur vjen Bagdad Abdullah ibn Mubareku ushton i tër Bagdadin ngritet në kamp. Rrugët e Bagdadit mbushen me njerëz. Edhe halifa del në dollap ndritar dhe thot, "Çka është kjo zhurmë e madhe? Pse janë ngritet në kamp? Pse janë mbushur rrugët me njerëz?" Thot ka ardh Abdullah ibn Mubareku. Thot halifa e muslimanëve, thot, "Ja, kjo është pushteti i vërtet, jo ajo që e kam unë." Që dalin njerëzit me vullnet me pit një dikend për ulemave. Ky ka qenë dërimi dhe madhërimi ulemave në kohën e muslimanëve të parë. Thot Ebu Hatim al-Raziu, ma rajtu ahadën a'dhe muqadrën min Ebi Mushir. Kun të arahu i dhe kharëgjë el mëgjit, i stafën nas, ju sellimu në alehi u i kabilu në edhe. Thot nuk kam pa njeri me pozit më të lartë se Ebu Mushiri. Thot kur dilgen nga gjamia, radhite shë njerëzit gjithë të përshëndesin edhe t'ja puthin dorë. Normal se ka shumë tregime që tregojnë respektin e madh që kanë pasur ulemat tek muslimant në kohën e mëhershme dhe normalisht se kjo është sunet të cilën edhe na duhet ta pasojmë edhe sot e kësaj dite duke krijuar raporte të ngrohtësisë dhe kujdesit mes hoxhallarëve dhe xhamatit, i cili raport do të sjellë bereqet pastaj në mesin e muslimanëve. Ka edhe shumë çështje tjera që mund thuhen e përdretimi, po duke respektuar kohën që mos bëhemi të tepruar dhe mërzitur, na do të mjaftojmë me kaq duke lutur Allahun xhaleshan të na jap sinqeritet në fjalë dhe vepra. Elusim Allahun që umetit jep ulema rabbaniun të vërtetë dhe sinqert, që punojnë për hak dhe nuk fiksohen askujt në këtë rrugë dhe të jep
hoxhallarve xhamat që i respektojnë, dërojnë, madhrojnë ata dhe të bëhen së bashku si një dorë e cila e çon përpara çështën e këtij umeti në ditën e kiametit. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin wa akhu dawana alhamdulillah. بكل جوانحي وتقول نفسي متى أسقي اليهود.